Ndërhyrja e Serbisë në zgjedhjet tona parlamentare është një cenim që i bëhet demokracisë dhe sovranitetit të Republikës së Kosovës. Ajo ka ndikuar në përzgjedhjen e deputetëve serbë dhe të pakicave joserbe, e të cilët janë nën kontrollin e plotë të presidentit të Serbisë, Aleksandar Vuçiq, të qeverisë e të inteligjencës e të krimit të organizuar atje. Kësisoj, Serbia orvatet që vendin tonë ta mbajë peng jo vetëm në zhvillimin e brendshëm politik, por edhe në avancimin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Në zgjedhjet e fundit, format e ndërhyrjes kanë ndryshuar për shkak të përmirësimit të dukshëm të gjendjes së sigurisë në katër komunat veriore, si rezultat i sundimit të rendit dhe të ligjit, luftimit të suksesshëm të grupeve kriminale dhe terroriste, si dhe mbylljes së strukturave ilegale. Ndikimi i dikurshëm brutal fizik, përfshirë këtu edhe rrahjet e vrasjet, nuk ka qenë i mundur më. Si zëvendësim janë rritur format tjera të kërcënimeve hibride, kryesisht joshja dhe kushtëzimi financiar, shantazhi e frikësimet e kërcënimet, por edhe sulmet kibernetike. Vetë presidenti i Serbisë ka inkurajuar çdo aktor shtetëror e joshtetëror serb që të përfshihet në zgjedhjet e Kosovës. Për këtë qëllim rol ekzekutiv ka pasur kryeterroristi Millan Radoiçiq, apo njeriu i cili ka marrë detyrat për Kosovën nga presidenti i Serbisë. Aparati shtetëror i Serbisë ka bërë përpjekje të jashtëzakonshme t'i dëmtojë subjektet rivale serbe, veçanërisht Partinë për Liri, Drejtësi e Mbijetesë, Za slobodu i pravdu opstanak të Nenad Rashiqit, ministrit të qeverisë sonë për komunitete dhe kthim, dhe Demokracia Serbe apo Srpska Demokratija të Aleksandar Arsenijeviqit, por po ashtu edhe votuesit e subjekteve të komuniteteve tjera, kryesisht rom e ashkali. Përfaqësues të caktuar nga pothuajse të gjitha subjektet tjera politike serbe janë tërhequr nga gara pas kërcënimeve që kanë marrë. Këto raste janë shënuar edhe në katër komunat veriore, e edhe në gjashtë komunat e tjera me shumicë serbe në Kosovë. Për shumicën e këtyre rasteve, institucionet tona kanë dëshmi, të cilat për hir të privatësisë dhe sigurisë së qytetarëve serbë nuk është e dobishme të bëhen publike. Organet tona të rendit, bazuar në dëshmitë e disa qytetarëve të komunitetit serb që tregojnë për ndërhyrje të drejtpërdrejtë në procesin zgjedhor, me 21 shkurt të këtij viti kanë bastisur dhe mbyllur disa prej të ashtuquajturave qendra për çështje sociale në katër komunat veriore, të cilat janë përdorur për të joshur apo shantazhuar votuesit nga radhët e komunitetit serb që të votojnë për Listën Serbe. Në këtë skemë të ndërhyrjes kemi identifikuar 7 instanca apo aktorë shtetëror e joshtetëror të Serbisë. I pari është presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, i dyti është kryeterroristi Millan Radoiçiq, pastaj është drejtori i të ashtuquajturës serbe për Kosovë, Petar Petkoviq, Agjencia e Inteligjencës së Serbisë, BIA, mediat serbe të kontrolluara nga pushteti në Beograd, Lista Serbe dhe së fundmi edhe struktura ilegale, përfshirë këtu Bankën Postare Kursimore, qendrat sociale, zyrat e pensioneve, MTS-i, Telekomi i Serbisë, si dhe ish pjesëtar të Policisë së Kosovës. Janë përdorur të paktën 10 metoda. E para, joshja financiare, përmes përfitimit të mbështetjes financiare prej 20.000 dinarësh ose rreth 170 euro, në baza mujore për gjithë personat e moshës madhore që janë të papunë. E dyta është kushtëzimi financiar përmes rrezikimit të humbjes së beneficioneve financiare, aty bëjnë pjesë pagat, pensionet, shtesat për fëmijë, ndihmat sociale e të tjera. E treta është përçarja e rivalëve të Listës Serbe. E katërta është shantazhi e presioni për të mos mbështetur në asnjë formë subjektet e tjera përveç Listës Serbe. E pesta është kërcënimi për t'u larguar edhe nga këshillat e vendvotimeve. E gjashta është regjistrimi i të ashtuquajturve votuesve të sigurt. Përkatësisht përpilimi i listave të caktuara si votues të sigurt nga pikëpamja e tyre. E shtata është transporti i organizuar i votuesve nga Serbia në Kosovë. E teta është organizimi i votimit kolektiv në qendra votimi. E nënta është kontrollimi i votuesve gjatë ditës së zgjedhjeve në afërsi të qendrave të votimit dhe së fundmi është edhe shenjëzimi i fletëvotimeve. Ndërhyrja me këto së paku 10 metoda është realizuar në tri faza. E para është para fushatës zgjedhore, e dyta është gjatë fushatës zgjedhore dhe e treta është gjatë ditës së zgjedhjeve deri në përfundim të procesit zgjedhor. Në fazën e parë, pra atë të fushatës zgjedhore, presidenti i Serbisë ka deklaruar vazhdimisht se vetëm Lista Serbe e mbron Serbinë në Kosovë. Ai ka inkurajuar të gjithë aktorët e tjerë, shtetërore, jo shtetëror, serb, që të cenojnë gjithë procesin zgjedhor në Republikën e Kosovës. Krahas kësaj e për të njëjtin qëllim, presidenti i Serbisë e ka autorizuar kryeterroristin Radojçiq për të zhvilluar planin e ndërhyrjes në zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit. Në kuadër të këtij plani ka qenë përpilimi i listave me votues të sigurt. Listat e tilla i kanë përmbajtur së paku 50 persona, votues të sigurt. Sipas urdhrit, këta të ashtuquajtur votues të sigurt janë kërcënuar se nëse nuk do ta votojnë listën serbe, do të kenë pasoja. Pjesëtarë të strukturave ilegale serbe janë kërcënuar nga Milan Radojçiqi përmes Ivan Zaporozac, kryetarit të komunës ilegale të Mitrovicës, që të raportojnë të gjithë ata persona që refuzojnë ta votojnë listën serbe, të nënshkruhen në listat e të ashtuquajturave votave të sigurta, apo që të deklarohen se do t'i bojkotojnë zgjedhjet. Përveç listës së votuesve të sigurt, është diktuar edhe lista me 7 kandidatët e listës serbe të domosdoshme për votim. Pra Beogradi ka përpiluar listë ku 7 kandidatë patjetër duhet votohen, ndërkaq 3 të tjerë janë lënë të lirë për qytetarët. Lista përmbante këta emra: Zlatan Elek, Slavko Simić, Igor Simić, Branislav Nikolić, Verica Ceranić, Sërgjan Popović dhe Liliana Stefanović. Të gjithë këta edhe janë zgjedhur. Secili nga 7 të preferuarit e kryeterroristit Milan Radojçiq kanë së paku nga 2000 vota më shumë se sa të tjerët. Krahas sigurimit të mbështetjes për listën serbe nga votuesit serb, plani për ndërhyrje në këto zgjedhje përfshinte edhe zgjerimin e bazenit të votave për listën serbe edhe nga komunitetet jo shumicë jo serbe. Andaj ishte urdhëruar që subjekti politik nga komuniteti rom, Romani Iniciativa, të mos merrte pjesë fare në zgjedhje dhe i njëjti subjekt ta mbështeste listën serbe. Më tej, deputetët e opozitës në Kuvendin e Serbisë me prejardhje nga Kosova, gjithashtu kanë qenë të përfshirë në ndërhyrjet nga jashtë në zgjedhjet tona parlamentare. Zharko Ristić, nën udhëzimet dhe direktivat e shërbimeve serbe të inteligjencës dhe të pushtetit në Beograd, kanë ndikuar në përçarjen e liderëve të partive të tjera serbe rivale të listës serbe, në kohën kur partitë ndodheshin në përgatitje të fushatës së tyre zgjedhore. Ristić, duke u shtirur se është për bashkimin e këtyre në një listë të vetme, përmes ndërhyrjeve të ndryshme në fakt e ka bërë saktësisht të kundërtën e kësaj përçarjen e tyre. Pra në emër të bashkimit i ka përçarë. Bashkimi eventual në një listë të vetme do t'ja rrezikonte substancialisht mandatet listës serbe. Bija serbe po ashtu është angazhuar në këtë mes duke detyruar kandidat të caktuar që të pozicionohen sipas interesave të Serbisë, përmes ushtrimit të presionit dhe kërcënimeve me arrestim të atyre që nuk ju binden urdhrave. Filialet e Bankës Postare të Kursimeve, Poštanska banka Štedionica, që veprojnë në afërsi të pikkalimeve kufitare Kosovë-Serbi, janë urdhëruar që të evidentojnë të gjithë serbët të cilët tërheqin para nga kjo bankë. Ato të dhëna të përmbledhura, si regjistra, i janë dorëzuar drejtuesit të të ashtuquajturës zyrë për Kosovë, Petar Petković, në mënyrë që të shantazhohen për të votuar listën serbe. Në fazën e dytë, atë të fushatës, ka dominuar joshja financiare dhe kërcënimet në drejtim të kundërshtarëve politik të listës serbe. Joshja financiare është realizuar përmes planit për mbështetje sociale ndaj personave që nuk janë përfitues të ndihmave të ndryshme nga Serbia, e që ishte planifikuar të fillojë në shkurt të vitit 2025, pikërisht kur ishin edhe zgjedhjet. Dhe atë me shumë të paracaktuar prej 20.000 dinar apo rreth 170 euro. Kjo nuk ishte mbështetje për qytetarë, në fakt ishte pako financiare për kushtëzim të votës së qytetarëve të komunitetit serb për Listën Serbe dhe ndërhyrje në zgjedhjet tona parlamentare. Votuesve që përfitonin nga këto skema sociale u ishin fotografuar letërnjoftimet dhe ndërkohë u ishin përcjell mesazhe shantazhuese që në qoftë se nuk votohet Lista Serbe, do t'u ndalen të gjitha pagat dhe të gjitha benefitet e tjera që i kanë nga Serbia. Kjo metodë e kushtëzimit të votës dhe presionit mbi votuesit përmes kërcënimit për ndalimin e benefiteve sociale është evidentuar edhe në raportin e misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve i Bashkimit Evropian. Rastet e kërcënimeve direkte ndaj anëtarëve të këshillave të vendvotimit të subjekteve tjera serbe, rivale të Listës Serbe, janë evidentuar edhe në rajonin e Pejës. Ata janë kërcënuar që të largohen nga pozitat e tyre ose do të kenë pasoja direkte në ndaljen e të gjitha të ardhurave që ata i pranojnë nga Serbia. Madje janë kërcënuar se nëse i paraqesin rastet në polici, atëherë do të kenë pasoja edhe më të mëdha, përfshirë edhe familjarët e tyre.